i Partisë Socialiste të Shqipërisë. Rjedhimisht, unë e pash të gjithë fjalimin e ti në të dyja këto prizme. Edhe atë të kryeministrit, ashtu edhe të kryetarit të Partisë Socialiste. Dhe dyta është se sa shërbeu ky takim në ato që janë marrëdhënie dypalëshe ndërmjet Shqipërisë dhe Greqisë. Sa do na shërbej? Është guri i parë për reciprocitet? Të thoshja të vërtetë në reciprociteti duhet të ekzistojë ndërmjet dy vendeve që janë fqinje, që kanë kaq të përbashkëta, por edhe kaq shumë çështje për të ndarë dhe për të rregulluar me njëra tjetrën dhe për të vendosur në shinat e dialogut apo edhe të le të themi të zgjidhjes. Qofse do kthehemi pas, kemi një paket e cila është lënë në mes ndërmjet dy ish ministrave të jashtëm të kohës, zoti Bushati dhe zoti Kodzias nga Greqi, në Greqi, dy ministrat e jashtëm të kohës në vitin 2017, të cilët paraqitën një paket, e cila kishte si çështje kryesore zgjidhjen e atyre që është le të themi limitet detare ndërmjet dy vendeve, por që në brendësinë e tyre përmbante edhe tema të tjera. Kjo paket për arsye të ndryshme nuk eci përpara. Rjedhimisht pati një, le të themi, një stopim të çështjeve për kohën dhe nga ky stopim tashmë jemi në ngrirje të gjithë diskutimeve për kohën. Madje edhe do thoshja edhe diskutimi për çështjen e njohjes së pensioneve është një paketë e cila është e vjetër dhe nuk është e re në diskutimet ndërmjet dy palëve. Rjedhimisht do thoshja që për fat të keq ashtu siç edhe vetë kryeministri e pranoi, ka një ngrirje të marrëdhënieve deri diku ndërmjet dy vendeve. Ka një ngrirje, nëse do të kishte ngrirje nuk do të organizojë. Ngrirja ndërmjet institucioneve dhe marrëdhënieve shtetërore ndërmjet dy vendeve ekziston. Takimi nga ana tjetër sigurisht që do zhvilloj, nuk mund të ndaloj në konceptin e atyre që janë të drejtave europiane dhe parimeve europiane të shteteve, akoma më shumë të Greqisë, i cili është një vend i bashkimit evropian dhe nuk është se është quar ndonjëherë për ndalime të tilla apo ka patur në të shkuarën problematika të tilla, edhe pse politikisht zoti Mitsotakis pati një, le të themi, një kundërshtim për kohën e vizitës apo edhe për sipas këndvështrimit të tij edhe për rëndësinë apo arsyet e vizitës. Megjithatë, vizita u krye, fjalimi u mbajt dhe siç u thash, ka ndahet në dy këndvështrime. Ai që është fushata e brendshme në Shqipëri dhe ajo që do shërbente apo sa do i shërbente emigrantëve nga ana tjetër dhe e treta, jo dy, po tre faktikisht, se si janë marrëdhëniet apo se si duhet të evoluojnë marrëdhëniet ndërmjet dy vendeve. Këtë të tretën nuk e pash të zhvillohet diku apo të hidhet një hap më përpara ndërmjet të dyja vendeve, edhe pse nga pala greke, duhet të thënë që qoftë nga mediat, edhe pse u publikua, pati një interes të shtuar, do thoja, deri diku, nuk pati reagime të thella apo të qenësishme për fjalimin e zotit Rama, ndërsa nga aspekti i institucional, deri tashmë,